Për këtë, cilët janë herojnë apo ngjarjet apo kujt i këndoni më shumë në këto organizime? Po ty në këto organizime i këndojmë edhe herojve të luftës këtu, po i këndojmë edhe zbulletinit e Bajram Currit e Asa Prishtinës e adin rand, po kuptohet e punë. Unë edhe pore, kur e fillova në fillim thash, kurime ditindja komandon legjendar Adem Jashari e do të muqua për të gjithmonë e jetë. Se po mos të shtaj kryemotor i kësaj situate që ishëm na, atëhere na nuk ishëm sot këtu. S'kishëm. Ajo konë legjendar o mbet për sot të jetë a lavdiqët. Ajo ka ndodhë sham do njëherë që me kërku do një musafir diçka të veçantë për me këndu, do një kongë. Po vëllaj që aty për që aty unë javë qesë kongë. Që këta e din, sa nuk i thamë nuk e di kongën. Apo këpëtën, ka njerë po do të miknu edhe me amna, njonin e ditë në shak thashem, pëse tha piknë gjinën e gjallë, njerës dhe gjallë tha piknën. Thash po pe kërkëna i kongën. Tha po mos jaknë, thash jo që a di që s'jaknë i kongën nuk shkojta ajo në heqë. Kërkojnë edhe për njerës gjallë, po flasin po për njerës gjallë kërkojnë, që për shalë në notin ako në ditë.